Zgjoj mëgjes, gjej me disa mesajëve. Qasja e medjave greke për çështjen e kryetarit të zgjedhur të Himarës, Fredi Beleri, ka shqetësuar kryeministrin Edi Rama. Duke marrë shkas nga një artikull kritikues në median greke Kathimerini, për çështjen e Belerit, kreu i qeverisë vendosi të komunikoj vetëm me gazetarin Pavlos Papadopoulos përmes aplikacionit WhatsApp. Kërkesa e Ramës ishte e qartë, një shkrim bazuar me fakte të fabrikuara dhe të shtrëmbëruara do të duhet të kishte marrë edhe argumente të tjera. Nuk u kujdeset që të paktën të më pyesnin për anën time në këtë proces, pastaj të publikoj faktet e shtrëmëruara apo të fabrikuara, shkruan Rama. Në përgjigje, gazetari grek fillimisht shprehet dyshues nëse ishte duke folur me kryeministrin shqiptar apo jo, duke kërkuar prova për identitetin e tij. Rama u shpreh i gatshëm duke i dërguar një video. I'm an unusual person. Unë jam një person i pazakont në zyrë. Unë thjesht dua të veproj drejt për drejt, nuk më pëlqen burokracia, nuk më pëlqejnë kanalet. Unë thjesht dua të përballem me njerëzit kushdo qofshin ata, dua të jap më të mirën. Do my best. Gazetari teksa shprehu mirënjohjen e tij për komunikimin e drejtë për drejtë, pranoi të zhvillojë një intervistë për çështjen e Belerit. Intervistë kjo që do të publikohet në ditët në vijim.